Jemi këtu, si që shikoni të zyra e ekstensionit bujësor të Shkodrës. Dhe arsye pse jemi këtu është domethënse, sepse ai që aplikoi për herë të parë në skemën e naftës për fermerët falas, ishte zoti Kujtim Lamthi. Dhe Kujtim Lamthi është një fermer që vjen nga zona e Malësisë Madhe, që i përgjigjet arebit të Shkodrës, dhe prandaj kemi ardhur këtu për treguar që skema po funksionon. Janë bërë gjitha proceset që skema mendoj që në fillim të ndërtonte, si që është aplikimi online dhe pastaj kontrolli për përpushmërisë dhe për llogaritja e sasisë naftës që i takon fermerit, dhe pastaj marja e kartës dhe ai e di vetë kur do të tërheqë pra një pikë karburanti. Që kështu ishte për të bërë këtë proces dhe për të thënë që kërkesat e fermerëve në fakt në gjithë Shqipërinë për përfituar nga kjo skemë mbështetëse janë të larta. Un pata kënaqësinë të bizedoj dhe vetë me zotin Lamthi, i cili është një fermer i angazhuar dhe për më tepër e ka kuptuar që teknologjitë e reja në fakt ndihmojnë jo vetëm gjithë shoqërinë, por ndihmojnë edhe shumë sektorin e bujqësisë. Në fakt fermerët e Shkodrës vazhdimisht janë ankuar për mungesën e përfitimit subvencionor, por është vetëm ndryshim, mund të jetë që nga pjesa e certifikatave të pronësisë, rregullat ndryshme të cilat këto kanë më shumë ka problematike. Realisht sa probleme është kjo? Për shkak të dhe arsye të ndryshme që fermerët i penalizojnë. Në fakt nuk është se ky nuk është një problem i vërtet, ky është një problem i vërtet dhe është në vëmendje të qeverisë socialiste. Ju e dini që para pak kohësh edhe drejtori i Agjencisë Shtetore të Kadastrës doli në një prononcim për shpejtimin e procesit të regjistrimit të tokave që i takon zonës bujësore, pra i takon fermerëve. Ne në skeme kemi pasur këtë lloj problemi dhe jemi qasur në disa forma, sepse është shumë e rëndësishme që të promovojmë ata që punojnë tokën. Dhe kështu zgjidhjet kanë qenë të bëra hap pas hapi sipas problemeve. Dhe për ne ka qenë e rëndësishme që zgjidhja të vinte nga vetë fermeri, do të thënë zgjidhja të vinte si problem që tregonte fermeri. Në Shkodër ka probleme, sidomos në zonën e Malësisë Madhe ka probleme sepse kartat e certifikatave të pronësisë janë karta të lëshuara me shkrim dore dhe jo në sistem, por ama janë të verifikueshme në kohë reale nga Agjencia Shtetërore e Kadastrës. Si kështu, në hartimin e skemës ne përdorëm edhe lidhjen me Agjencinë Kombëtare, me Agjencinë Shtetërore të Kadastrës për të bërë realizimin e skemës. Pingon pak ironike ardhja juaj sot këtu, do bëni një xhiro në zonat e përmbytura? Un kam qenë, nuk është hera e parë që vi këtu në Shkodër edhe për në zonat e përmbytura. Kam qenë së bashku me zotin Akiça. Dhe ndërkohë kemi qenë për të sjellë ndihmë blektorale për kafshët që ishin në zonat e përmbytura. Përveç kësaj, unë dua t'ju siguroj që me ndërgjegjësimin që i kemi bërë edhe donatorëve të ndryshëm në Shqipëri, po dhe të gjithë strukturave që merren me këtë çështje, sot po fillon edhe projekti që ka të bëjë me përmirësimin e strukturës tokës bujësore që po në bërdit që po hahet nga lumi Drin. Që kështu vëmendja për këtë zonë është gjithmonë një vëmendje e shtuar. Dhe së shpejti do të kemi edhe gjëra të tjera, po që nga nesër. Do ketë vlerësim për dëmet e shkaktuar, një dëm shpërblim për fermierët sepse mbi 5000 hektar kryesisht tokë bujësore ka qenë nën ujë. Dhe një pjesë vazhdon të jetë nën ujë, do të se ujë është rrëhecur. Patjetër që tani është rrëhecur uji, do ketë. Patjetër që do ketë sepse kjo është pjesë e gjithë procedurave që po ndiqen në gjithë territorin ku pati përmbytje në këtë fund vit fillim pranvere. Patjetër. Kur do të nisin vlerësimi? Tani kjo është punë e bashkisë, nuk është punë e qeverisë sepse është detyrë e çdo bashkie. Ju e dini që ligji i emergjencave civile i ndryshuar në Republikën e Shqipërisë i jep një përgjegjësi bashkisë për të pasur një fond special deri në 4% për të përballuar këto emergjenca civile. Që kështu, kjo është një detyrë që i vjen bashkisë, natyrisht që bashkia ka nevojë edhe për ekspertizë të shtuar dhe mund të kërkojë ndihmë për këtë gjë, siç po ndihmohet në rastin e ushqimit për blektorinë. Dhe pa dyshim, kjo është një veprim i përbashkët. Dëm shpërblimet, do ketë nga ana qeverisë për fermerët? Ju spjegova që dëm shpërblimi është një akt që vjen nga bashkia, për llogaritja është nga bashkia dhe fondi është i bashkisë. Qeveria ja ka dhënë buxhetin bashkisë për të bërë këtë veprim. Pra qeveria nuk jep dëm shpërblime për fermerët? Buxheti është i ndarë në dy shtylla. Buxheti është i ndarë në buxhet qendror dhe në buxhet lokal. Dhe i gjithë buxheti, ju e dini si planifikohet në Shqipëri, që kemi grumbullim të ardhurave dhe shpërndarje të ardhurash. Dhe në këtë moment kur un them që buxheti është një peshore me dy pjesë që nga njëra anë mbledhim dhe nga njëra anë shpërndajmë, i shpërndahet bashkisë kjo gjë, që kështu nuk e kuptoj pse është kjo. Përveç atij 4%-shit që ju thoni. Në qoftë se do ketë nevojë për shtetë, sepse kjo është një llogaritje që e bën bashkia, atëherë do shikohet hap pas hapi.
patjetër.